tu m'as tué, mais écoute, tu es un peu plus shift, tu as un non en ta shift. Un non en ta shift. Oh, pisque. Këtu bin shpesh njerëz. Çdo gjë që bie, bie nga lart. Vetëm shpirtrat e të vdekurve ngjiten. Dikur jetoj mirë këtu. Derisa ishin vetëm vendasit. Qyteti ishte i zakonshëm. Si çdo qytet tjetër, kishim kineman, bibliotekën, kinemaja. Mollës e hollës, ju ka tharë fyti, për një gotë uje, djeli e mbyti. Kush drejt jeti? Gjithmonë kum pas që me i prek rrëtë me dorë. Edhe kum dasht me ditë, ku shkën dita kur bëhet natë. Edhe ku shkën natë kur bëhet ditë. Qoni tash pëtën Shqiprinë? Kemi 400 vjetë që i bëjmë logjene. Shëstani e ka me ta mamë. Jeni që me ndur fare, që u punon hiq radokit. Qepe! Je mërzitur ti nga që ka nikur turqit. Miq tu! E pat koha jote. Për Shqipnin. Për Shqipnin. Për Shqipnin. Ashtë luft, ojse! Hartën! O, ju ka lënë mandja kokës. Që luft, are? O, luft, luft! Hajban. Për mua bien komandat. Për mua. O, dreshi o mor. Jo. Bire komandat e se po pëtes.
ishte pra një mjeshtër orës që mendonte se punën e kohës e rregullonte vetë si donte ai. Kurse unë jam koha, të cilën ju e shihni dhe nuk e shihni. Jo, bab, jo këtë radhë! Beni! Vajzat ty në kanë gëllë shtatë zanë me binë. Vajzat hapën e ke, ajtë.